Në orët e para të mëngjesit, një magazin dykaçe në qytetin e Burrelit është përfshirë nga flakët. Magazina me bimë medicinale, që ndodhe në lagjen Pjetër Budi mes disa shëpive banimi dhe ish hotelit të Uzinës ku edhe banohet, ka marrë flak duke shkrumbuar pothuajse të gjitha bimët që ishin brenda në të dyja katet. Në momentin e zjarrit brenda saj, gjendej një sasi shërbeli në gjendje të tharë, çka e ka favorizuar zjarrin. Pas marrjes së informacionit, policia dhe zjarrfiksit kanë bërritur menjëherë në vendngjarje. Për shkak të godinës së madhe, në ndim të zjarrfikses së Burrelit, ka ardhur edhe ajo e qytetit të Burqizës, e cila ka ndërhyrë për të shuar flakët. Të shumt kanë qenë dhe qytetarët të cilët janë munduar të vinë në ndim pronarit të magazinës për të nxjerrë jashtë bimët medicinale që ndodheshin brenda. Sipas të dhënave paraprake, bëhet fjalë për dëme të konsiderueshme materiale, ndërkohë që është ngritur grupi hetimor në përbërje të cilit ka edhe ekspertë të analizës së zjarrit, të cilët do të përcaktojnë shkakun e zjarrit. Digjet edhe një pikë karburanti në zonën e Lundrës. Për vënien në kontroll të flakëve, është dashur edhe ndërhyrja e dy zjarrfikseve. Bëhet me dije se nuk ka pasur viktima në njerëz, por vetëm dëme materiale. Ndërkohë, në fshatin Mneri sipërm, zjarri ka përfshirë edhe një banesë dykaçe. Në momentin e rënjes së zjarrit në banesë ndodheshin 7 pjesëtar të familjes, por fatmirësisht vetëm një grua ka marrë plak të lehta dhe është transportuar drejt spitalit për ndihmë mjekësore, ndërsa familjarët janë ndihmuar edhe nga fëmijët e tyre. Ende nuk dihen shkaqet.